Mirë se vini në Ditari në orës 13, pas pak do të ndiqni. Më 25 nëntor, struktura e posaçme antikorrupsion nis punën. Këshilli i lartë i prokurorisë vendosi sot ngritjen dhe funksionimin e kësaj strukture me 8 antar për të plotësuar në një fazë të dytë dhe me 2 antar të tjerë. Gjykata administrative e apelit rrëzoi ankimimin e avokatit Lulzim Allusha, i skualifikuar nga gara për kryeprokuror nga Këshilli i lartë i prokurorisë, duke i hapur rrugë përfundimit të këtij procesi. Arrestohen 18 punonjës dhe ish zyrtar të kadastrës së Durrësit pasi akuzohen për abuzim me pronat. Bëhet fjalë për një sipërfaqe toke prej 68.000 metrave katror në gjirin e Lalzit, që është tjetërsuar nga tokë shtetërore në tokë bujqësore. Zonja dhe zotëriu, përshëndes, por i takohemi në këtë transmetim të drejt për drejt është Ditari orës 13 dhe në minutat në vijim do të keni mundësi të dëgjoni raportimet të drejt për drejta për zhvillimet e minutave të fundit edhe zhvillimet që vinë nga aktualiteti e politika në vend, rajon dhe botë si këto në vijim. Bashkimi Evropian diskuton sot mbi zgjatjen e afatit të Brexit me shumicën e vendeve anëtare që mbështesin një shtyrje tremujore, ndërkaq kryeministri Boris Johnson kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme në 12 dhjetor. Pas ecurisë së dobët në kampionat, drejtuesit e Tiranës vendosën të largojnë Ardian Memën nga stoli pas zyrtarizimit nga klubi. Tani te Bardhë e Blut pritet emri i pasardhësit me alternativat që nuk mungojnë. Të nderuar shikuese, nisim këtë hapësirë informative me një zhvillim të minutave të fundit. Është sekretari i përgjithshëm i OSBE-s Thomas Greminger dhe ministri në detyrë për Europën dhe punët e jashtme, të cilët po vijojnë konferencën për median, ndjekim janë në komunikimin me gazetarët dhe pyetjet që adresohen për ta. Zoti Greminger, kryetari i Partisë Demokratike, zoti Lulzim Basha, pas takimit me ju në selinë e Partisë Demokratike, deklaroi se OSBE është angazhuar për të luajtur dhe një rol ndërmjetësues për të ulur palët në dialog. Keni marrë dakordsinë e zotit Rama, kryeministit Rama, me që keni zhvilluar një takim sot gjatë ditës së sotme? Faleminderit. Well, thanks for your question. I said to all of my interlocutors what the OEC can and what we can't do. Now, a focus of our discussion was electoral reform. Në përgjigje të pyetjes së gazetarës, tashmë Thomas Greminger po thotë se në kontaktet që ka pasur ju ka treguar të gjithëve çfarë OSBE mund dhe nuk duhet të bëjë. Ai thotë se ju kemi treguar që në fokus tashmë është reforma elektorale. Dhe si fillim ne mund të ofrojmë një ekspertizë rreth kësaj. Gjithashtu, t'i rikujtojmë të gjithë, jo vetëm Shqipërinë në këtë rast, të cilës si është adresuar dhe ku është sot, për rëndësinë e reformës elektorale, dhe mund ta lehtësojmë dialogun. Kjo ishte ajo çfarë mund të bëjmë, çfarë ne nuk mund të bëjmë. Janë vendimet politike, të cilat presupozohet që duhet të merren nga palët. Megjithatë, duhet që rekomandimet e OSBE-ut, siç përgjigjet dhe zoti Greminger, të merren seriozisht. Gjithashtu ai përmend se nuk mund të përzgjitet as sistemi elektoral. Ne sjellim ekspertizën dhe eksperiencën nga vendet e tjera. Pra jemi sërish te kompetencat e ndara, ajo çfarë OSBE mund dhe nuk mund të bëjë. Clementina Cënkollari nga televizioni A2 CNN. Pyetja është fillimisht për zotin Greminger. Zotin Greminger, kryeministri Rama
ka folur për një ndarje të reformës zgjedhore në dy faza që më së pari adreson rekomandimet e OSBE ODIHR. A do të ishte dhe ju në mbështetje të këtij mekanizmi? Dhe kur përmendët çështjen e sistemit zgjedhor, fjalia juaj, deklarata juaj vjen pas komunikimeve që keni pasur si me zotin Rama dhe me zotin Basha. Do të thotë që kanë shkuar diskutimet deri tek çështja e sistemit dhe nuk ka një dakordsi për këtë. Pra ju takimet me të dy, mendoni se ka shanse reale për afrimin e dialogut? Yes, of course, I'm aware that there are these two aspects. There is what is being referred to as electoral reform, and here I think there is also there are clear objectives in the sense of all the recommendations to be implemented. Natyrisht që duhen parë të dy aspektet e reformës zgjedhore, ku janë të përfshira edhe rekomandimet që vijnë nga OSBE ODIHR. Në përgjigje të pyetjes së A2CNN, po përgjigj zoti Greminger për reformën e ndarë në dy faza nëse ka dakordsi, megjithatë kjo nuk na takon neve. Gjithashtu as tema e dialogut e cila i mbetet juve, politikës shqiptare, thotë, dhe vendit. Megjithatë duhet shohim atë çfarë ne mund të ofrojmë në këtë situatë dhe sa afër janë palët dhe çfarë ne mund të bëjmë. I have two questions. The first question is for our Albanian Foreign Minister. As you are ready to take the leadership of the OSCE for the next year, my question is related with a request by the Serbian Foreign Minister to not promote the membership of Kosovo in this international organization. Are you going to do that? And the question for the Secretary General is related with the electoral reform too. So, if the extra-parliamentary opposition will not attend the parliamentary election, does the OSCE will send observers on that kind of elections, like you did in June 30 elections, local elections? Thank you. Atëherë konsideroj se duhet të sqaruar që këtu janë dy rrafshe që përcaktojnë bashkëpunimin ton me Kosovë dhe një tjetër që është roli i Shqipërisë në kuadër të OSBE-s. Sa i përket rrafshit dy palësh, Shqipëria është e përkushtuar të fillojë bashkëpunimin me Kosovën, edhe më tepër se sa që ka qenë deri tash. Dhe natyrisht ju jeni të vetëdijshëm për prioritetet që kemi shpalosur sa i përket çështjes së Kosovës. Sidoqoftë, rrafshi i dytë është pozicioni i Shqipërisë në organizata shumëpalëshe dhe në kuadër të OSBE-s, Shqipërisë i takon të jetë një kryesuese e përgjegjshme dhe që natyrisht shterron edhe pozicionet e të gjitha vendeve pjesëmarrëse. Faleminderit shumë. Has a proven electoral observation methodology. And basically, this methodology starts with a Kemi dëgjuar një pjesë nga komunikimi që kam pasur për median, sekretari i përgjithshëm i OSBE zoti Thomas Greminger dhe ministri për Europën dhe punët e jashtme në detyrë zoti Gent Sakaj. Greminger në pyetje të gazetarëve u kujdes të saktësonte kompetencat ku fillojnë dhe mbarojnë ato të OSBE-s dhe natyrisht ndihma dhe konsulenca që mund të ofrojnë duke i lënë vendimarrjen te politikbërja shqiptare. Do të rikthehemi tek politika dhe reforma zgjedhore, vetëm pas pak do të jetë i ftuar në studio dhe zoti Damian Gjiknuri nga Partia Socialiste, ndërkohë kalojmë për pak minuta tek Anduena Allabani, e cila na jep lajme të rëndësishme këtë të premte për drejtsinë. Tashmë duket se ka rënë formula 8+2 për prokuror përgjithshëm e propozuar për SPAK në mbledhjen e mesditës sot në Këshillin e Lartë të Prokurorisë u vendos që struktura e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit tek zyrtarët e lartë të ngrihet me vetëm 8 antar në fazën e parë. Anduena na saktëson SPAK i jetë i gatshëm në funksion në 25 nëntor, apo jo Anduena, cilat janë detajet të cilat vijnë nga propozimi i sotëm i KLP-s?
Ka qenë një mbledhje Alba maraton rreth 2 orë, Këshilli i Lartë i Prokurorëve ka diskutuar në shumë ashpër, do të thoja, në lidhje me atë çka ka propozuar Komisioni i Posaçëm për ngritjen e SPAK brenda këtij këshilli, duke dhënë disa pika për të cilat pas është marrë vendimi dhe mendimi i të gjithë anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorëve është vendosur dhe është rënë dakord që SPAK të nisë me 8 anëtar, duke bërë kështu që Këshilli i Lartë i Prokurorëve të emërojë vetëm 8 prokurorë si prokuror të prokurorisë së posaçme të hetimit. Më pas do të jetë ky numër i cili do të ketë një afat 30 ditësh për të përcaktuar edhe vendet vakante, pra 15-ën, sepse mendohet që brenda 3 mujori të gjithë pjesëtarët e tjerë të organit të akuzës të cilët janë në proces vettingut të kenë mbaruar 2 fazat e vettingut. Vetëm kështu do të kemi pastaj dhe Këshilli ka propozuar që kryetari i SPAK të zgjidhet i përkohshëm, duke i dhënë mundësi dhe pjesëtarëve të tjerë në konkurs, në këtë garë, domethënë, që të jetë dhe të konkurojë me drejtat barabarta me gjithë anëtarët e tjerë. Por ajo çka është thënë, Gendi Ibrahimi e ka thënë qartazi që më në fund formula 8+2 nuk është mbështetur me debate nga anëtarët e Këshillit të Lartë të Prokurorëve dhe është arritur pikërisht në këtë konkluzion duke lënë të gjithë përgjegjësinë për të vendosur se si do të funksionojë SPAK brenda strukturës së tij, do të vendosin pikërisht anëtarët e rinj të emëruar sot nga SPAK. Ndiqni sinkronin e Gendi Ibrahimit për të kuptuar se çfarë ka ndodhur sot në këtë mbledhje. Si Këshilli i Lartë i Prokurorisë nuk kemi asnjë vendimarrje për organikën e prokurorisë posaçme. Vendimin për dyshemen, pra për numrin minimal të prokurorëve në prokurorinë posaçme e ka marrë kushtetutë bërësi. Vendimin për numrin aktual 20, 30, 40 do ta marrë drejtuesi i prokurorisë posaçme në bashkëpunim me kuvendin. Pra ne kemi bërë llogarinë që brenda një harku kohor prej 30 ditësh ne do t'i marrim gjitha vendimet që janë të nevojshme për emërimin e 8 prokurorëve në SPAK. Këshilli nuk e gjykoi të përshtatshme atë linjë veprimi ku numri 10 i kërkuar si dyshemë nga kushtetuta të plotësohet përmes mekanizmit të caktimit të përkohshëm. Ne gjykuam që prokurori i prokurorisë posaçme është ai që emërohet si i tillë përmes një procesi të rregullt. Andojena, vendimi ardhur nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë nuk ka qenë vetëm i zhvillimi i rëndësishëm nga drejtësia ditën e sotme. Në mëngjes ti ke ndjekur edhe seancën në apel për ankimimin e Lulzim Allushajt, kandidatit që u skualifikua nga gara për kryeprokuror. Po, Lulzim Allushaj ka humbur betejën me administrativen për të rikthyer sërish në garë, pavarësisht se gjatë një interviste vetëm pak minuta, sekonda do thoja pas vendimit të gjykatës administrative, e cila rrëzoi padin Allushajt, ai deklaroi që betejë ligjore për garën e fituar nuk do të mbarojë këtu, duke lënë të kuptojë që do të ankohet edhe në gjykatat e mëlarta, por sigurisht që sot Këshilli e ka marrë të konsiderueshëm vendimin e gjykatës administrative, duke çelur kështu garën për kreun e prokurorisë së përgjithshme. Gendi Ibrahimi deklaroi që ditën e hënë do të vënë ndjeni të 3 kandidatët për prokuror, të cilët do të brenda 10 ditëve do të paraqiten për të marrë intervistën dhe për të dhënë intervistën e tyre përfundimtare, intervistë e cila do të jetë shumë e rëndësishme për sa i përket pikëzimit të tyre. Dhe vetëm pas kësaj procedure, emrat dhe pikëzimet e tyre do t'i dorëzohen kuvendit për miratimin dhe për shpalljen më në fund të një emri konkret si kreu i akuzës në Shqipëri. Ndiqni Gendi Ibrahimin. Në përfundim gjykata pasi vlerësoi në një afat shumë të shkurtër kohë prej 5 minutash vendosi rrëzimin e kërkesës padisë. Nuk jam i zgënjur sepse detyrën time si qytetarit i vendit, por dhe si pjesëmarrës në garë bëra, këtu mbaron misioni im. Një kërkesë shumë e argumentuar ligjore nga ana juaj që lidhet tek pjesa e padisë ka të bëjë, ju nuk kërkuat në fakt rikthimin në garë për prokuror të përgjithshëm, por kërkuat të gjithë anullimin e vendimeve që ka marrë Këshilli i Lartë i Prokurorëve. Pse e bët këtë kërkesë dhe çfarë donte të kërkonte avokati Allusha, i cili ishte i vetmi në garë në krahasim me 3 prokurorë të cilët vinë nga rrata e prokurorëve, dhe a mendoni që ky ishte, ju e quajtur diskriminim në fakt? Në fakt, padia nuk është bërë në cilësinë e avokatit, është bërë në cilësinë e një qytetari, i cili përballet me shkelje ligjore të theksuara, jo shkelje ligjore mbi akte në ligjore, por shkelje ligjore të ligjit organik që rregullon procedurën, në një procedurë si kjo e zgjedhjes së prokurorit përgjithshëm. Pra, mesazhi që kam dashur që t'i jap qytetarëve të këtij vendi
kam dashur të ritheksoj dhe njërë të nivizoj që në këtë vend ka akoma njerëz që besojnë te drejtësia, ka akoma njerëz që besojnë te ligji dhe sigurisht që aplikimi i rregullt i ligjit vjen vetëm duke ankimuar vendimarrjet e administratës publike apo qoftë edhe të gjykatës, sepse sigurisht dhe ky vendim është i formës së prerë, por nuk është i paankimueshëm. Presim vendimin e zbardhur të gjykatës dhe besoj të hënën do të jemi në gjendje të njoftojmë të 3 kandidatët që të paraqiten për intervistën. Jemi detyruar të japim atyre 10 ditë afatit përgatiten, kështu që në rast të hënën i njoftojmë që të paraqiten, llogariteni vetë se sa do të duhet për të përmbushur ky afat 10 ditor dhe pastaj në 1 ose 2 ditë pas intervistave ne do jemi në gjendje të japim kuvendit listën me renditjen e 3 kandidatëve. Po Anduena? Do të thotë që ne llogaritëm atë çka u artikulua edhe nga Agendi Ibrahimi në datën 15 nëntor, kuvendi do t'i vihet në dispozicion lista me renditjen dhe pikëzimin e vendosur nga Këshilli i Lartë i Prokurorëve dhe më pas do të jetë vullneti i kuvendit për të miratuar se kush do të jetë prokurori me pikëzimin më të mirë dhe me vlerësimet më të mira për të u shpallur më pas kryeprokuror. Këto ishin dhe zhvillimet e ditës nga drejtësia për sot. Anduena, unë të falenderoj për raportimin dhe të gjitha informacionet shtesë. Pas një takimi me sekretarin e përgjithshëm të OSBE-s, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi se qëllimi i opozitës është i qartë, zgjedhje të parakoshme vendore dhe parlamentare përmes një reforme gjithëpërfshirëse që garanton proces të lirë dhe të ndershëm. Ndjekim mesazhin e kreut të opozitës dhe rikthehemi me të ftuarin në studio zoti Damian Gjiknurin. Për opozitën, rruga është e qartë. Është e njëjta rrugë që përshkruhet edhe nga kushtet e Bundestagut. Miratimi i reformës dhe zgjedhje të parakoshme parlamentare me një ditë me zgjedhje kushtetuese vendore ku vota e shqiptarëve është e garantuar dhe vullneti i shqiptarëve nuk tjetërsohet nga grupet kriminale dhe nga një qeveri e paaft dhe pa vullnet për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme siç është qeveria dhe kryeministri aktual. Zoti Basha, kur thoni për rolin që OSBE mund të luajë për rikthimin e dialogut, po nuk kuptoni që Partia Demokratike do të pranonte që OSBE të jetë ndërmjetëse që ju tulini në një tryezë për reformën zgjedhore me mazhorancën? Jo, nuk është kjo ajo që po them që OSBE-ja vetë ofron këto 3 mundësi. Spari t'i kujtoj Shqipëri si çdo vend tjetër antar detyrimet që ka për zgjedhje të lira të ndershme dhe këtë e ka bërë me raportin e Odirit. Së dyti të ofroj ekspertizë dhe këtë e ka bërë dhe shpresoj që do të vazhdoj ta bëj. Dhe së treti që të ndihmoj sa i përket rolit OSBE-s, nuk është vetëm OSBE-ja këtu, janë dhe aktorët e tjerë ndërkombëtar në një dialog të vërtet që të ketë një produkt dhe për ne produkti duhet të jetë një reformë zgjedhore e vërtet dhe vullneti politik për ta zbatuar të reformë përmes zgjedhjeve të parakoshme parlamentare dhe zgjedhjeve lokale në një ditë sipas përcaktimeve kushtetuese dhe të reformës zgjedhore. Dialog brenda dyrëve të pseudo-parlamentit nuk mund të ketë, sepse është monolog. Nuk ka komision të reformës zgjedhore. Ka një komisariat të Partisë Socialiste dhe të marionetave të Partisë Socialiste në parlamentin ilegjitim të dalë nga zgjedhjet e avdyllajve. Prandaj, le të japim fund kësaj shfaqje. Kryetari i Komisionit për Reformën Zgjedhore, zoti Damian Gjiknuri, është bashkuar tashmë me ne në studio. Mirë se vini. Zoti Gjiknuri, tashmë keni dhënë formë propozimeve tuaja për reformën zgjedhore, i kemi dëgjuar ato dje, nëse mund të mi përmbledhni, cilat besoni se janë 2 pikat themelore të këtij propozimi fillestar, draftit të propozuar, të cilat besoni se do ta ndryshojnë procesin zgjedhor në Shqipëri, qoftë në zgjedhjet e ardhshme? Së pari duhet bëj një korrigjim që nuk janë propozimet tona si Partia Socialiste, dhe është paketa e parë e disa çështjeve që pritet të adresohen brenda mandatit Komisionit të Reformës Zgjedhore për brenda këtij viti. Në këtë paketë parë të paraqitur nga ekspertët, nisur edhe nga një punë e mirë e bërë para një viti, ku ka qenë pjesë dhe Partia Demokratike e këtij procesi, janë paraqitur disa propozime të cilat prekin çështje të cilat kanë qenë të kritikueshme ose që ka pasur rekomandime nga OSBE-u deri nga zgjedhjet e kaluara. Për shembull, një çështje që është prekur aty në këtë draft dhe që vërtet është një hap, do ta quaja shumë i guximshëm, është një rol akoma më shtrëngues që merr Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ndaj administratës publike dhe një transparencë shumë rigoroze për sa i përket çdo aktiviteti qeveritar 6 muaj përpara zgjedhjeve. Çfarë do thotë që 6 muaj përpara zgjedhjeve, unë e thash dje në një mënyrë
simbolike, figurative, që 6 muaj përpara zgjedhjeve, qeveria do të sillet gati si një qeveri teknike. Pra të gjitha aktivitetet do të filtrohen nga ana Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të depolitizuar dhe për të elektoralizuar çdo aktivitet që mund të sjellë avantazhe forcës në pushtet. Zoti Gjiknuri, u komentua shumë ky propozimi juaj dje, thatë ndërreshta pasi dolet në një komunikim me mediat, a do thotë jo se keni tentuar të përafroheni me kushtin e opozitës jashtëparlamentare për qeveri teknike 6 muaj para zgjedhjeve? Qeveri teknike 6 muaj para zgjedhjeve është një duke i veshur kompetenca teknike? Është një çështje kushtetuese dhe jo normale, sepse qeveri teknike nuk ka një histori të mirë në Shqipëri, po mas edhe në shumë vende të tjera të botës. Por për të shmangur frikën, për mua të egzageruar, po në fundit dhe mund të qëndroj që avantazhi që ka pushteti që përpara fushatave zgjedhore të mund të mobilizoj burime, të mund të mobilizoj propagandë në favor të qeverisë dhe të forcës në pushtet, ne kemi bërë një kufizim drastik, ose themi, po diskutohet në komision, se akoma nuk është miratuar, që 6 muaj përpara ky proces të jetë transparent, i filtruar dhe vendimarrjet e KQZ-s të jenë detyrueshme për gjithë institucionet publike. Dhe për mua kjo është sjellje e një qeverie teknike, nga pikpamja e avantazheve elektorale, jo e pikpamjes së zgjedhjes, sepse zgjedhjet të qeverisë janë zgjedhje politike të majorancës që zotron votat në kuvend. A besoni se do të arrini në një mënyrë ta bindni opozitën jashtëparlamentare me këtë propozim që jep më shumë kompetenca Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Unë ju rikujtoj që ata vazhdimisht e kanë quajtur KQZ-n të kapur dhe ju e dini. Pjesë e reformimit të administrimit zgjedhor mund të jetë dhe formula e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ne kemi qenë të hapur, po presim propozime nga ekspertët, do mobilizojmë gjitha burimet brenda Komisionit të Reformës Zgjedhore për të marrë kontribute se si mund bëhet ky proces sa më i depolitizuar, do të thotë që edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në një formulë më të depolitizuar nuk është më i kapur dhe nga ana tjetër puna që po bëjmë ne nuk është një punë e mbyllur dhe as një punë që nuk i krijon mundësi Partisë Demokratike të japë propozimet e saj. Së pari, Komisioni i Reformës Zgjedhore ka një vend për Partinë Demokratike në çdo kohë me drejta plota. Ata nuk e kanë shfrytzuar. Një vend që e kanë refuzuar. Por nga ana tjetër vetë kanë thënë dhe kanë ngritur një grup pune dhe unë thash dje që është kënaqësi për ne që Partia Demokratike e ka marrë seriozisht çështjen e reformës zgjedhore. Ata kanë të gjithë të drejtën dhe mundësinë që të gjitha propozimet e tyre, shqetësimet e tyre që duan t'ia japin OSBE-s, le t'i sjellin në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe ne do t'i marrim parasysh. Pra është një lloj forme tjetër e dialogimit me ekspertizë ndërkombëtare për të afruar qendrimet. Duke se problemi themeltar i këtij momenti me opozitën jashtëparlamentare është se nuk ju njohin ju si kryetar dhe nuk njohin komisioni. Ishte zoti Kaso mëngjesin e sotëm në studio, e ndjekim pretendimet e opozitës jashtëparlamentare dhe rikthehemi me diskutimin. Forca politike, majorancë sot me cila e ktheu në sistem shitblerjen e votës, për këtë mjafton të lexojmë rekomandimet e Odirit për zgjedhjet që kur ka filluar të organizojë kjo majorancë, se në çfarë niveli prioritar është ngritur rekomandimi për të marrë masa serioze për të adresuar problemin e shitblerjes së votës. Antarët e tij të kryesisë, të cilët janë kapur me zë dhe me figurë, duke folur me banditët, duke bërë presion policisë, duke bërë presion administratës që të vjedhin dhe të blejnë vota, është qesharake zgjidhja që kryetari i partisë tyre impenjohet solemnisht që nuk jo vetëm ai nuk do ta bëj, por do të ndalojë dhe ata persona pra antarët e kryesisë vetë. Serioz është propozimi kaqë akuzave tuaja për një KQZ të kapur. Çështja e tyre nuk është fare serioze. Ishte bashkëkryetari i Komisionit Posaçëm për Reformën Zgjedhore, zoti Gjiknuri, fliste për një gjysmë qeverie teknike, që ka qenë një nga kushtet tuaja, por e vën me një emër tjetër, një kufizim të kompetencave ose rrudhje e kompetencave të administratës publike 6 muaj para zgjedhjeve dhe më shumë pesh për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kufizimi i natyrës të ngjashme ekziston tashmë edhe në kodin zgjedhor, duket sikur heqin nga vetja kompetenca që në fakt i kanë dhe i keq përdorin, siç ka thënë dhe raporti i Odirit, pasi nuk ka asnjë zgjidhje të vërtetë për sa i përket kufizimit të kompetencave, abuzimit të resurseve të qeverisë, vërtet në funksion të fushatës elektorale. Si është varianti juaj edhe për votën e emigrantëve, për votën e diasporës? Ashtu si dhe votimi dhe numërimi elektronik, zgjidhjet teknike të cilit janë një masë shumë të madhe të dakordsuar, mund të themi rreth 80-90% dhe zgjidhjet teknike të dhëna në tryez kur funksiononte Komisioni i Reformës janë të dakordsuara, është dakordsuar në parim edhe votimi i emigrantëve në momentet kur ky diskutim bëhej serioz, bëhej hapur dhe mbi të gjitha bëhej me asistencën e partnerëve tanë ndërkombëtar në tryez. Vendet të cilat e kanë implementuar këtë sistem prej vitesh kanë akoma shumë aspekte për të perfeksionuar, sidomos kur flasim për numra signifikant emigrantësh të cilët ndodhen jashtë vendit dhe votat e tyre do të ketë një impakt të madh në rezultat. Kemi shprehur dakordsinë tonë që kjo çështje të adresohet, por kemi kërkuar ekspertizën më të mirë teknike, neve jemi për të dhënë zgjidhje të vërteta. Para një viti Partia Socialiste ka tentuar që të bëjë një reformë zgjedhore
të njëanshme, të cilën Bundestagu Gjerman në kushtet e veta e rrëzon dhe thotë që drafti i njëanshëm i propozuar partnerëve ndërkombëtar është i pamjaftueshëm dhe si i tillë duhet shihet me kontributin e të gjitha forcave politike. Zotë Gjiknori, këto ishin qëndrimet e opozitës jashtëparlamentare për propozimet tuaja të fundit. Nuk shoh asgjë të re te propozimet e opozitës jashtëparlamentare. Megjithatë, unë e thash dhe më parë, nëse ata kanë propozime mbi atë draft që është paraqitur në komision, që mund të jenë më interesante, në përputhje me rekomandimet e Dirit, ne i mirëpresim. Pra ne nuk po zihemi të përçeshje. Ndoshta jo interesante, por përmbajtësore, sepse ata e quajnë të pamjaftueshëm draftin tuaj ose quajnë një reformë formale atë që po bëni aktualisht. Këtë po themi se atyre mund të duket formale, mund të kenë ide që janë më të zbatueshme dhe që kanë efekt, le t'i sjellin ato, po gjithmonë të jenë në përputhje me standardet e Dirit, jo ide sui generis të cilat bëjnë që njëra palë të zhvendoset të zëvendësohet nga pala tjetër. Zotë Gjiknuri, përveç idesë për administratë teknike që ju dha dje, keni sfiduar opozitën jashtëparlamentare pak më herët duke thënë se edhe mund të dorëhiqeni nëse kjo është një kërkesë ose kusht i tyre. Pse nuk e bët një fakt të kryer? Pse do bëj fakt kryer unë kur unë jam përfaqësuesi i një partie politike në një komision bipartizan aty. Nëse Partia Demokratike kam thënë kërkon të vinë Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe më shef mua si shkak, megjithëse thash është gjëja më absurde politike që mund të ndodhi, sepse unë fundi përfaqësoj forcën time aty, nuk kam as pushtet publik, jam i barabartë mes palëve, nuk kam as një akuzë penale, nuk kam as një akuzë konkrete, nuk jam as personin tim as në një procedim penal, përkundrazi, jam në një proces normal parlamentar ku shumë politikanë akuzohen. Nuk ka, kam thënë dhe njerëz duhet i kthejmë kësaj historie se edhe ky kusht nuk e kanë kushtat, aq ky sebeb. Problemi i vërtetë i tyre është ata nuk njohin parlamentin, nuk njohin Komisionin e Reformës Zgjedhore. Dhe unë thash, nëse unë që nga sebepi që po e kthejmë në kusht, unë jam gati të largohem. Po jo që unë të sakrifikohem për një interes Partisë Demokratike, duke thënë Oreksi vjen duke ngrënë tiki ky, tiki ai, tiki Edi Rama. Ju e quani Oreks, e lëm këtu. Dhe të kthehemi tek përmbajtja e këtij drafti. Parandalimi i shitblerjes votës përveç se është një prej rekomandimeve kryesore ndër vite ose Odir është edhe një këmbgulje opozitës jashtëparlamentare. A besoni se ka një mënyrë për ta parandaluar në draftin tuaj ose në draft amendimet e propozuara? Parashikohet një deklaratë nënshkruar nga kryetarët. A mjafton kjo? Këto janë fjalë të hedhura në eter. Unë do të thoja që absurde që dhe ata që i nxjerrin nuk e di pse i thonë, nuk ka asnjë mënyrë të parandalosh një akt kriminal. Aktet kriminale ndëshkohen kur ndodhin dhe fuqia e ligjit bën që të parandalohet akti kriminal. Se nuk mund të parandalosh as vrasjen, as aksidentin me makinë, as vjedhjen e pasurisë publike, as vjedhjen e votës. Pra, nuk ka gjë që shoqëria njerëzore. Ta fillojmë nga principi se po nuk kuptuan me shqiptarët principin, kapim me fjalë. Pra, ligji është i barabartë për gjithë. Ligji ka përcaktuar rregulla. Ku shkel ligjin, ndëshkohet. Por nuk ka ligj që të parandaloj shitblerjen e votës në kuptimin siç thot Partia Demokratike, se ka një absurditet që ata thonë. Që është? Absurditeti është i tillë. Ata pretendojnë që marrëveshja për shitblerjen e votës bëhet jashtë qendrës së votimit, jashtë procedurave të votimit. Sepse ligji rregullon procedurat, garën e barabartë, organet që administrojnë zgjedhjet. Pra kjo është një konspiracion. Është si ne dy të bëjmë marrëveshje për të kryer një krim bashkë, që është i fshet, konspiracioni është i fshet. Këtë gjë nuk e parandalon ligji. Kur kjo gjë vërtetohet dhe kur ka hetime proaktive në momentin kur ndodh krimi, vetëm atëherë mund të kemi raste ndëshkimi të cilat sjellin frikë dhe parandalosh. Shoqëria shqiptare është alertuar tashmë për shitblerjen e votës. Unë e kam thënë edhe herë të tjera, po e përsëris, nuk ka tjetërsim vote për shkak të shitblerjes votës në Shqipëri, mund të ketë episode të shitblerjes votës, e ka abuzime në çdo fush, por nuk ka vjedhje mira vota, siç pretendohet për të tjetërsuar një mandat. Sepse të tjetërsosh një mandat do mira vota, do thotë do bësh mira marrëveshje bilaterale të fshehura me çdo individ dhe që ta realizosh këtë operacion, gjërat duhet bëhen dritën me diell. Pra këto janë absurditete të cilat i dëgjon përgjithsisht nga humsit. Opozita jashtëparlamentare. Ne në opozitë kemi qenë dhe humsa, edhe më vonë fitues. Unë e di kush është psikologjia e humsit. Dhe di kush e prish klimën politike në Shqipëri, frika e liderëve për të përballur me të vërtetën. Dhe gjithmonë sa janë justifikime ose kriza, në mënyrë që të mbijetojnë partinë e tyre. Dhe këtu po i referoni besoj opozitës jashtëparlamentare. Ata po punonin në të njëjtën kohë me ju, dje me grupet e punës të ngritura pikërisht për reformën zgjedhore dhe u alan përgjegjësinë në derë duke thënë se është obligimi juaj ti involvoni ose ti përfshini dhe ata, duke qenë domosdoshme edhe një kriter i Bundestagut të vendosur në këto kushte. Si do të veproni me opozitën jashtëparlamentit? Ne vendin ata kanë bosh,
në çdo kohë, nga ana tjetër. Nuk e duan rolin e vëzhguesit. Dakor, jo vëzhgues, jo kanë drejta plota, kanë bashkëresim ata. Po të shikosh vendimin e komisionit, vendimin e parlamentit për formimin e komisionit reformës zgjedhore, ja menduar në prill mos gaboj të këtij viti, opozita zgjidh bashkëresim, jo parlamentar. Pra janë nga 2 kryetar gati në 3 kryetar, pra 3 bashkëkryetar. Do të thotë që gjitha vendimet do të merren me konsensus. Ata nuk kanë zgjedhur këtë formë. Unë kam thënë, jam i gatshëm nëse kanë formë tjetër komunikimi, duan me grupet e tyre të sjellin propozimet nëpërmjet OSB-s, të sjellin në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ne do bëjmë çmos se në fundi gjërat janë të shkruara dhe logjike. Nëse ato vërtet përputhen dhe me interesin dhe me idetë e forcave tjera politike, përfshirë dhe forcën time, do nxjerrim produkt përbashkët. Pra, le themi që pranimi i propozimeve të tyre është oferta juaj e momentit. Patjetër në çdo lloj forme, qoftë me zëdhënës të huaj, qoftë me ndërmjetës të huaj, qoftë dhe në mënyrë direkte, si ta dëshirojnë ata. E rëndësishme është që ne të kemi një paket propozimesh dhe për çështjet të cilat nuk bien dakord, nëse nuk duan të dialogojnë në mënyrë bilaterale, që ne kemi thënë edhe mundësinë për dialoguar jashtë Komisionit të Reformës Zgjedhore, ka mënyra për të gjetur komunikimet edhe publike për të thënë që çfarë pranohet, çfarë nuk pranohet, dhe për gjërat që s'pranohet, le të drejtohemi ekspertizës ndërkombëtare. Megjithatë, duket se diskutimet dhe polemikat sot nuk i keni vetëm me opozitën jashtëparlamentare, atë që është jashtë institucioneve, keni edhe me opozitën e re, e cila tashmë ka artikuluar edhe idenë e ndryshimit të sistemit, madje kanë propozuar të dalin me një draft të tyre. Si do të veproni me ta? A do ta përfshinin në agjendë këtë propozim? Çështja e sistemit është e përfshirë në agjendë, sepse është objekti i punës Komisionit të Reformës Zgjedhore. Ne ju kemi dhënë të drejtën të opozitës parlamentare të sjellë një propozim të plot për sa i përket sistemit zgjedhor të dakordsuar, deri në çfarë niveli ndërhyet në kushtetut, deri në çfarë niveli ndërhyet në kodin aktual zgjedhor, pra çfarë përbëjnë të gjithë eksternalitetet e një sistemi të ri zgjedhor dhe sa ky adreson problematikat që ka Shqipëria. Mbasi ta kemi këtë draft, do hapim diskutimin dhe do të shikojmë sa kohë duhet për këtë, se nëse për shembull do të kemi ndryshim të kushtetutës së Shqipërisë. Kjo është një çështje që merr çik më shumë kohë dhe doin konsulte natyre tjetër. Prandaj ne kemi propozuar dakord në parim. Kemi thënë, hajde të kalojmë një herë çështjet më imediate që janë rekomandimet e OSBE-ut, pra në kodin zgjedhor, dhe nëse ne do të bijmë dakord për çështjen e sistemit apo qoftë edhe për votën e emigrantëve, apo elemente të tjerë, se edhe teknologjia, se dëgjojnë, ne në parim jemi dakord për teknologjinë. Problemi është ju flisni për kohën fizike, por nëse do të doj më shumë kohë fizike, a rrezikojmë të kemi një reformë thjesht formale siç ata pretendojmë nëse e bëjmë brenda këtyre afateve të limituara? Thoni deri në dhjetor, keni edhe një garanci për këtë? Deri në dhjetor ne kemi mundësi të adresojmë rekomandimet e OSBE-ut në një format të pranueshëm dhe që le të themi adresojnë gjitha shqetësimet e ngritura. Tashi, nëse ne duam përfshim element tjerë të sistemit tash, apo çështja e votës, apo çështjet e teknologjisë, këto janë gjëra të cilat marrin kohë. Sidomos teknologjia do kërkoj kohën e implementimit, se nuk është se teknologjinë po e shkrove rregulla në kod u zbatua vetvetiu. Teknologjia është zbatim teknologjik, do projekte, do testime, do probleme që ne nuk e parashikojmë dot sa kohë do të marrë. Por kjo nuk është kusht, se nuk është kusht teknologjia për të mbajtur zgjedhje të lira dhe ndershme. Kushti vetëm është që ligji të jetë neutral, administratat këtë rol neutral dhe pikërisht këto ndryshime këtë po bëjnë, si dhe ta adresojnë disa shqetësime. Në këtë moment nuk po diskutojmë për kushte, por për propozime që vinë në të mirë të një reforme tërësore. Po pra, më thash, çdo propozim i cili është i realizueshëm dhe në përputhje me rekomandimet e ODIHR-it, le të vijë nga Partia Demokratike, qoftë publikisht, qoftë me deklarata, qoftë me shkresë, ne do ta marrim konsiderat po që janë përputhje me rekomandimet e ODIHR-it. Zotë Gjiknori, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Të nderuar shikues, ne rikthehemi për të ndarë bashkë të tjera informacione. 27 zyrtar dhe ish zyrtar të lartë të zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës janë proceduar penalisht në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, pasi tjetërsonin nëpërmjet falsifikimit dhe rishfeteve pronësinë e tokave kryesisht në Gjirin e Lalzit. Mes 18 arrestuarve janë edhe 3 ish drejtorët e ZVRPP-ve të Durrësit. 10 përgjime ambientale, telefonike, filmime dhe ndjeke kanë zbuluar dhe goditur një grup të strukturuar kriminal me objekt të veprimtarisë, tjetërsimin e tokave në bregdetin e Gjirit të Lalzit. Antarë të këtij grupi janë ish drejtues të zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Durrës, ish jurist, ish kryetar komunash, mes të cilëve Ardian Iljazi, Edlira Nova, Ardian Kona,
të trekta ish drejtues të zyrës së regjistrimit të pasurive të paluajtshme dhe Ibrahim Sulejmani, ish kryetari i komunës së Ishmit. Aktivitetin kriminal të grupit, si dhe mënyrën e tjetërsimit të pronësisë së tokave, e ka prezantuar për mediat vetë drejtori i policisë së Durrësit. Nga veprimet hetimore të kryera në funksion të procedimit penal numër 531/2019, pas një hetimi proaktiv, duke aplikuar metoda speciale të hetimit, si kryerje përgjimesh telefonike, filmime, përgjime ambientale, vëzhgime, rezultoi se shtetasit e mësipër, në bashkëpunim me njëri tjetrin, në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, kanë tjetërsuar sipërfaqe toke prej 68.000 m2, nga tokë shtetërore e pafrut në tokë arë, dhe kanë shpërndar personave të ndryshëm kundrejt përfitimit. Në këtë veprimtari kriminale janë përfshirë ish punonjës të ish komunës Ishëm dhe ish punonjës të zyrës së regjistrimit pasurive paluajtshme Durrës, të cilët duke shpërdoruar detyrën kanë kryer veprime korruptive kundrejt shumave monetare në periudha kohore të ndryshme nga viti 2013 deri në vitin 2018, si dhe kanë ndihmuar pjesëtar të këtij grupi kriminal duke shfrytzuar të dhëna që dispononin për shkak detyrës në përfilimin e dokumenteve të falsifikuara. Ndaj të gjithë personave të proceduar, përveç hetimeve për aktivitetin kriminal, ka nisur edhe hetimi pasuror për pronat dhe llogaritë bankare që mund të disponojnë ato ose të afërm apo miq të tyre. Projekti Lungomare 2 çoi sërish punonjësit e IKMT-s në zonën e Orikumit, ku do të shemben disa objekte të ndërtuara pa leje për t'i hapur rrugë punimeve. Ashtu si disa javë më parë dhe mëngjesin e sotëm, IKMT dhe forcat e policisë u përplasën me banorët që kundërshtojnë prishjen e banesave dhe bizneseve të tyre. Situata u tensionua disa herë, që ka detyroi IKMT-n që të ndërpriste aksionin e shembjes së objekteve, pasi disa nga banorët u përplasën edhe fizikisht me punonjësit e policisë. Banorët kërkojnë të njihen me projektin dhe kërkojnë që të zhvillohet një dëgjes publike. Më pas 10 banor të Orikumit dhe Radhimës u mblodhen në Orikum, ku zhvillua një protest kundër projektit. I rikthehemi zhvillimeve ndërkombëtare. Bashkimi Evropian po shqyrton mundësinë e zgjatjes me 3 muaj të afatit të Brexit. Përballë një realiteti të tillë, Boris Johnson kërkoi mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme në 12 dhjetor. Nëse ligjvënësi do të thonë po, ai premton t'u japë më shumë kohë për të shqyrtuar ujdinë e negociuar me Brukselin. Bashkimi Evropian diskuton të premten se sa do të zgjasë shtyrja e Brexit që do t'i ofrojë Britanisë së Madhe. Shumica e shteteve anëtare thuhet se mbështesin një periudhë 3 mujore, me opsionin për t'i dhënë fund më herët, nëse një ujdi do të miratohet nga Parlamenti i Londrës. Franca është ajo që këmbgul për një shtyrje më të vogël, për te afatit të përcaktuar të 31 tetorit. Përballë mundësisë reale të zgjatjes së afatit të Brexit, Boris Johnson bëri thirrje për zgjedhje të parakoshme. Ai u tha ligjvënësve se do t'u jepte më shumë kohë për të debatuar ujdinë e negociuar prej tij, nëse do të mbështesnin mbajtjen e zgjedhjeve në 12 dhjetor. Kam frikë se miqtanë evropian do t'i përgjigjen kërkesës së ligjvënësve për shtyrjen të Brexit. Kësaj e vetmja mënyrë për të bërë përpara është t'i japim kohë deputetëve ta studiojnë ujdinë e mrekullueshme të arritur me Brukselin, por më parë ata duhet të mbështesin mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme në 12 dhjetor. Mocioni për zgjedhjet e parakoshme do t'idhet për votim të hënën nëse Brukseli ofron shtyrje të afatit ashtu siç pritet të ndodhë, por shanset që deputetët të mbështesin mbajtjen e zgjedhjeve duken të pasigurta, me laboristët që premtojnë të kthehen në një pengesë. Hiqeni mundësinë e divorcit pa ujdi nga tryeza dhe ne do t'i mbështesim zgjedhjet. Nëse shumica e deputetëve do t'i mbështesin zgjedhjet e parakoshme, ata do të kenë kohë deri në 6 nëntor për të debatuar mbi ujdinë e negociuar nga Johnson. Ndërsa NATO ka diskutuar për herë të parë mbi situatën në Sirinë Veriore që prej nisjes së ofensivës turke atje. Ministrat e mbrojtjes hezituan të dënojnë aleatin strategjik Turqinë, ndërsa Gjermania kërkoi krijimin e një zone të sigurt të kontrolluar nga ndërkombëtarët. Ishte një takim i ndezur ai mes ministrave të mbrojtjes së vendeve anëtare të NATO-s, i pari që prej nisjes së ofensivës ushtarake turke në Siri. Patëm shumë mosmarrëveshje, deklaroi në fund të samitit sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, i cili megjithatë shtoi se diskutimi kishte qenë i hapur dhe i sinqert.
E vetmja siguri është se Aleanca Veri-Atlantike nuk do të humbas një aleat strategjik si Ankaraja, duke turpëruar me ndonjë akt akuzë. Ka dallime të mëdha mes anëtarëve të NATO-s kur flitet për situatën në verilindje të Sirisë. Për këtë arsye unë i mirëprita faktin se dy aleatë të NATO-s, Turqia dhe Shtetet e Bashkuara, arritën një marrëveshje një javë më parë, që prej atëherë janë bërë hapa në drejtimin e duhur. Për Gjermaninë zgjidhja do të ishte në krijimin e një zone të sigurt të kontrolluar nga ndërkombëtarët në veri të Sirisë, ashtu siç theksoi ministrja e mbrojtjes Annegret Kramp-Karrenbauer. Ne ndajmë të njëjtin opinion si kolegët tanë britanik dhe francez, se marrëveshja e Soçit nuk ofron një zgjidhje afatgjatë. Ne kërkojmë një zgjidhje që përfshin komunitetin ndërkombëtar. Karrenbauer u tha aleatëve se një zonë e tillë do të kërkonte gjithashtu mbështetjen e Rusisë, tashmë fuqia dominuese në Siri. Kjo është hera e parë që Berlini propozon një mision ushtarak në lindjen e mesme. Si çdo të premte, kolegja Alba Prifti nga CNN Atlanta na informon me disa prej zhvillimeve më të rëndësishme të javës, të cilat janë ndjekur nga giganti mediatik CNN. E ndjekim raportimin e Alba Priftit. Presidenti Donald Trump njoftoi mediat të mërkurën se armëpushimi në Siri do të jetë i përhershëm, siç u negociua nga vetë Shtetet e Bashkuara dhe Turqia. Ai kërkoi të tërheqë sanksionet ndaj Ankaras, nëse asgjë që mos na pëlqej nuk do të ndodhi, tha Trump. Ndërkohë Turqia dhe Rusia bën një ujdim mes tyre për të patrolluar dhe për të mbajtur nën kontroll kufirin midis Sirisë dhe Turqisë. Qeveria e Turqisë informoi administratën time se ata do t'i ndalojnë luftimet dhe ofensivën e tyre në Siri dhe do të bëjnë një marrëveshje armëpushimi të përhershme. Do të jetë në fakt e përhershme. Gjithsesi mund ta shihni me dyshim për kufizimin e fjalës e përhershme në atë pjesë të botës dhe do t'ju mirë kuptojmë, por unë besoj vërtet se do të jetë e përhershme. Protestat në vende të ndryshme të botës gjatë 7 ditëve të fundit nisën me një shkëndij të vogël. Në Kili ngritja e çmimit të biletave të transportit publik shkaktoi revolt. Në Liban një taksë e vënë për çdo telefonat të kryer me WhatsApp, ndërsa në Bolivi rezultatet e zgjedhjeve presidenciale. Të gjitha këto u ndeshën me protesta, por duket se këto shkëndija kanë ndezur tashmë zjarre të mëdha dhe kanë hapur rrugë për shprehje të pakënaqësive të popullit ndaj qeverisë. Në Kili të paktën 18 protestues janë vrarë gjatë javës që sapo kaloi. Në kryeqytetin Santiago, policia u përpoq të shpërndante turma duke hedhur gaz lotësjellës dhe kanone uji. Çfarë nisi si protestë kundra rritjeve të çmimit të biletave është zgjeruar në protestë ndaj vështirësive ekonomike të popullit, që presidenti Piñera ju përgjigj me premtime të reja. Libani pa gjithashtu protesta të ashpra në Beirut. Shumë shkolla, banka dhe universitete u mbyllën dhe mijëra qytetar u organizuan në protesta çdo ditë për të paktën një javë. Libani është një nga vendet më të fundit ku protestuesit duan t'i thonë mjaft korrupsionit dhe ekonomisë së fjetër. Izraeli ka hyrë në fazën vazhduese të ndërtimit të një qeverie pasi kryeministri Netanyahu falimentoi për të dytën herë brenda vitit të formonte një koalicion. Kundërshtari i tij në zgjedhjet e përgjithshme, Benny Gantz, ka marrë mandatin nga presidenti Rivlin për të filluar përpjekjet. Atij mungojnë vetëm 7 vota për të formuar mazhorancën. Japonia po celebron kurorëzimin e perandorit të saj të ri, Naruhito. Me 10 lider dhe personalitete të larta shteti morën pjesë në ceremoninë të martës në Tokyo, duke përfshirë këtu dhe presidentin e shtetit Ilir Meta. Rituali filloi në maj të këtij viti me një event shumë më intim ku perandori i ri zuri vendin e babait të tij, perandorit Akihito. Ceremonia do të përfundojë në 10 nëntor me një paradë madhështore. Është fundi i tetorit dhe festa e Halloweenit po afron. Kjo është periudha kur përpunuesit më të talentuar të kungujve dalin në pa. Marrim për shembull zotnin që shikoni në ekran. Ky është Justin Ownby dhe ai jeton në Tennessee. Justin jo vetëm rriti këtë kungull 412 kg, por dhe e ktheu në një vark personale. Pas përpunimit dhe nxjerrjes së fareve, ai e transportoi mjetin e tij lundrues më të ri në një pellg. Justin gjithashtu shpreson të mund të kultivojë një kungull me përmasa 1000 pound ose 454 kg. Ndoshta do të ketë më shumë fat vitin tjetër.
Qyteti bregdetari Sondervik në Danimark mirëpret si çdo vit festivalin e skulpturave prerëre. 40 artistë nga e gjithë bota krijuan skulptura gjigande dhe një mur 200 metra të gjatë me temën robotët. Skulpturat gjigande prerëre e kanë shndërruar në një muze arti bregdetin perëndimor danez. Robotët ishte tema mbi të cilën u zhvillua festivali i këtij viti i skulpturave prerëre në Sondervik. 40 artistë nga e gjithë bota lanë të lirë imagjinatën për krijimin e robotëve prerëre dhe gjithashtu një muri 200 metra të gjatë me po të njëjtën temë. U deshën 10 ditë për ngritjen e murit 7 metra të lartë. Është një prej aktiviteteve më të mëdha të skulpturave prerëre në botë dhe mendoj se është vërtet unik. Është i vetmi ku artistët kanë liri të plot mbi atë që bëjnë, si e bëjnë apo si e tregojnë historinë. Është shumë impresionuese, është e mrekullueshme të shohësh të gjitha këto skulptura. Nuk kisha parë kur diçka të tillë në jetën time. Festivali që vazhdon prej disa muajsh ka joshur më shumë se 120.000 vizitorë, kryesisht nga Gjermania dhe Norvegjia. Tema ndryshon çdo vit dhe në 2020 do të jetë mesjeta. Shohim dhe të rejat në sport. Tani është dhe zyrtare. Humbja 3-1 në Ballë zhvullosi largimin e trajnerit Ardian Mema nga Tirana. Një rezultat që e bëri të paevitueshëm ndryshimin në stol. Pas ditën e së njëjtës, presidenti Halili u takua me Memën duke vendosur modalitetet e divorcit, ndërsa ekipi bardhë blu zhvilloi stërvitjen pa trajner, i drejtuar nga pjesëtarët e stafit teknik, Erion Xhafa dhe Emanuel Egbo. Humbja e tretë në 5 ndeshjet e fundit të kampionatit dhe fakti që Tirana nuk është në krye të renditjes vendosën fatin e Ardian Memës. Kandidat për trajnerin e ri janë pikërisht Devolli Ahmataj. Rikthimi te titulli kampion pas qerek shekulli ishte vetëm një prej hapave të projektit të Partizanit. Pjesa më e rëndësishme për klubin e kuq ishte infrastruktura e kompleksit të ri, ku përpos ambienteve stërvitore, kryeqytetasit do të kenë edhe stadiumin e tyre tashmë. Impianti i ri është kushtuar pikërisht vëmendje maksimale edhe me punimet të cilat kanë nisur me një ritëm intensiv për të finalizuar dhe inspektuar nga afër edhe nga presidenti Gazmen Demi. E ndërkohë pas vitit së fundit të drejtuesit të klubit Partizani ka njoftuar edhe zyrtarisht se ekipi do të nisë të luajë në stadiumin e tij prej fazës së tretë të kampionatit. Kjo pjesë e edicionit nis në 26 janar dhe përfundon në 14 mars. Nëse punimet nuk përfundojnë prej ndeshjes së parë si ekip pritës, në 9 shkurt afati maksimal që të kuqt kanë është pikërisht dita e verës, kur është programuar dueli ndaj Skënderbeut. Lazio u shtang në Skoci atje ku Celtic arriti përmbysjen e madhe në Europa League. Skuadra e portierit Tomas Strakosha unë poshtë 2-1 dhe tashmë rrezikon teksa e sheh veten në vendin e tretë me 3 pikë. Roma ishte shumë pranë fitores ndaj Glaba, por italianët u ndëshkuan në minutën e 95 nga një penallti shumë e dyshimt, duke dalë nga Olimpico me vetëm 1 pikë pas barazimit. 1-1 Arsenal tregoi dhëmbët në Europë, duke mundur portugezët e Guimarães në frymën e fundit. Nicolas Pepe, i futur si u kthye në herojin e topçimve duke ekzekutuar në mënyrë mjeshtrore 2 goditje dënimi të cilat përmbysën rezultatin dhe i dhuruan Arsenalit fitoren. Ndër ndeshjet e shumta u dallua dhe fitoria me shumë mund e Manchester United përballë Partizanit të Beogradit. E vetmja goditje në port ishte pikërisht goli që u realizua nga pika e bardhë nëpërmjet sulmuesit Antoni Martial. Djajtë e kuq tashmë ruajnë kryesimin e grup. Ndërkohë ne rikthehemi edhe një herë zhvillimeve kryesore të këtij ditari. Më 25 nëntor, struktura e posaçme antikorrupsion nis punën. Këshilli i lartë i prokurorisë vendosi sot ngritjen dhe funksionimin e kësaj strukture me 8 antar për të plotësuar në një fazë të dytë edhe me 2 antar të tjerë. Gjykata administrative e apelit rrëzoi ankimimin e avokatit Lulzim Alusha, i skualifikuar nga gara për kryeprokuror nga Këshilli i lartë i prokurorisë, duke hapur rrugë përfundimit të këtij procesi. Arrestohen 18 punonjës dhe ish zyrtar të kadastrës së Durrësit pasi akuzohen për abuzim me pronat. Bëhet fjalë për një sipërfaqe toke prej 68.000 metrave katror në gjirin e Lalzit, që është tjetërsuar nga tokë shtetërore në tokë bujqësore.
Bashkimi Evropian diskuton sot mbi zgjatjen e afatit të Brexit me shumicën e vendeve anëtare që mbështesin një shtyrje tremujore. Ndërkaq kryeministri Boris Johnson kërkon mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme në 12 dhjetor. Pas ecurisë së dobët në kampionat, drejtuesit e Tiranës vendosën të largojnë Ardian Memën nga stoli. Pas zyrtarizimit nga klubi, tani Bardhë e Blut pritet të ketë dhe emrin e pasardhësit nga alternativat të cilat nuk u mungojnë. Nderuar shikues, ne kemi mbërritur në fund të kësaj hapësire informative. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë ndahemi këtu për sot.